Zani, e ka lehtësu sado pak dhimbjen duke qenë sikur dëshmi e gjallë aty për dashninë e juj po, që e keni po. pas? Për mu, si prind, gjithqysh, po edhe për prind e Donikës, domethënë. Se unë çdo vikend e, e dërgoj atje, aty në vikendeve rrin me gjyshin dhe gjyshën. Normal që s'mundet me zavendësu, a din, po sado kudo e lehtëson pak, a din. Mallëngjimi, kjo është edhe kënga për të cilën ju i keni realizuar edhe klip. Po, po. Klipin e ka, ka bo një, një, një kompani, një produksion që unë, domethënë është Genc Prelvukaj, shoku jem i ngushtë i fëmirisë, që jemi rritë bashkë edhe pja tregoj rastin, se edhe me to s'kemi nejtë një kohë, po. e pja tregoj edhe ai qashtu njëjtë, u prek shumë sen, tha qyre, tha, videoklipin bëne qysh don ti. Tha, unë, domethënë, kamera ato janë tona, ti, domethënë, regji një farë mënyre 90% e kom bo vetë. Qysh kom dashtë pra, vetëm. Gjithçka ka qenë ideja, po, po, koncepti dhe gjithçka tjetër e realizuar për ti. Gjithçka e kom përfundu vetë, e kom bo me shumë dashni, me shumë respekt, edhe me... Kështu që ka dalë diçka e bukur, e thjeshtë e mirë, edhe. Edhe nuk është tu